Kur Sokoli humbet një ndeshje, besoj ti do ta bësh pjesën e psikologës, ti do ta qetësosh. Do të thënë, na thuaj pak për këtë pjesë. Shko, ti jesh gruaj e futbollistit, është një adrenalinë në vetë. Do të thënë, ti pavarësisht gjendjes tënde emocionale, duhet të jesh on top, kur i thonë, për ta pështetur partnerin në çdo moment. Që që Zotit madh, Zotit na ka dhënë dy fëmijë të mrekullueshëm, një vajzë, një djalë, jemi të kompletuar, gjithmonë jam përpjekur të bëjmë më të mirën për atë. Djali të ngjan ty, vajza Sokolit. Do të thënë, ajo votë klarë është goca babit, o? Po, goca babit. Po i vogli? Qëni mami. Do ta bëni futbollist? Shiko, dëshira është. Unë kam dëshirë që ai të tjetë. Keni dëshirë, pavarësisht që ka patur shumë... Po, dhe ai le të themi e ka rrugën e hapur për të ndjekur Sokolin, por kam shumë dëshirë që ai ta ketë vetë në veten e tij, ta ketë talent, po dhe të ketë punoj fort. Kornelia ndonë që ta bëdhë futbolist, po mor zvuaj shumë djali, se që ku tishtë e datë linje dhe një pare jave që bëjë një vjeç. Edhe një qimë ta keni me jetë. Edhe unë i thash e pret një jetë ushtari në kuptimin e tarëmes. E Kornelia më tha, o, mos të ma bëjë që unë i kështu, mos ma bëjë shtu. Kështu që futbolist pa sakrifice, pa punë përdiqme nuk bëhet, kështu që... Dhe duam që aji të bëhet i Zoti vetës, jo të prezit mund nga Sokoli. Kjo është ajo që unë duam të mësojmë të aji. Tja dalë vetë në jetë, pavarësisht se mund të ketë mundësit ekonomike, mund të ketë rrugën e hapur për t'i bërë gjërat, duam që t'jeti Zoti vetës. Të mos ja u plotësojmë fëmijëve çdo gjë në maksimum. Tani unë kam një pyetje, si ka qenë Sokoli te kombëtare? Dua një analizë nga ana Kornelie, si të duket ty? Sepse neve na duket në top form, shumë gola, një nga lojtarët më kyç që ka Shqipëria për momentin. Unë Sokolin e kam njohur tash para 10 vitesh, ku mori dhe ftesën nga Debiazi për të parë me kombëtaren. Ka qenë në rritje çdo vit, edhe përgjegjësia ku shkon në kombëtare është shumë e madhe. Por Sokoli e ka me shumë pasion, kur vjen ajo ftesa e kombëtares, ai është shumë i lumtur dhe mua kjo më mjafton që ai të shkojë. Nuk ka rëndësi se ku jam unë, se mosh dashu kam qenë në Arabi kur ai ka shkuar. Mosh dashu të bëjmë atë sakrificën që ndrojmë larg.